Ne në javën e kaluar kemi lexuar disa kapituj prej librit të Imam Buhariut Edebul Mufrad, kapitulli i cili flet për rëndësinë që duhet ta kenë gjithë ata të cilët janë kujdestar dhe kanë një përgjegjësi të caktuar, duke fillu prej familjarëve si kujdestar, pastaj duke fillu prej kësaj përgjegjësie për disa prej antarëve të caktuar të familjes, si kur fjala vjen për zotin e shtëpisë, pastaj për gruan si nan dhe si bashkëshorte, pastaj për fëmijët përballë obligimeve të tyre ndaj prindërve, pastaj për prisin e muslimanëve dhe për leadershipin në përgjithësi, pastaj për shërbëtorët e robërit dhe punëtorët që kanë përgjithësinë dhe kujdestarinë përballë zotnisë së tyre, pastaj kemi folur për kapitujt që e mira gjithsesi duhet të kthehet me të mirë. Kur dikush ta bën një nderë dhe një të mirë, duhet ta shpërblen, e nëse nuk ke mundësi me shpërbly, atëherë duhet spaku më u lut për personin i cili ka të regu mirësi dhe ta ka bën një të mirë. Dhe kemi ardhur tek kapitulli i radhës, kapitulli 115, Imam Bukhariu e titulan Bab Inna kulle ma'rufin sadaka. Gjdo e mirë konsiderot sadaka. Këtu Imam Bukhariu e sjell hadithin e parë, hadithin e Gjabirit radiallahu anhu, ku pejgamberi alayhissalam ka thënë kullu ma'rufin sadaka. Gjdo e mirë që ti ja bën dikujt, kjo një herit për ty konsiderot edhe sadaka. Konsiderot lëmosh, si, për arsye se koncepti i sadakas sipas Kuranit dhe pejgamberit alayhissalam nuk është vetëm ajo sadakaja që ti e ndan një pjesë të mirave tua materiale edhe i ndihmon dikuj, se pjesa më e madhe njerëzve, për shkak se nuk e kanë kuptuar këtë koncept si duhet, mendojnë se sadaka është vetëm ti me i nda 2 euro edhe ose me ble një thes mirë edhe më aqu dikuj. Kjo është një formë e sadakas. Ndërsa koncepti i sadakas, koncepti i vërtet i sadakas, është si kur se pejgamberi a.s. po thëtë në këtë hadith, kullu ma'rufin sadaka, gjdo vepër e mirë, ose gjdo gjo e mirë, konsiderot sadaka. Ju e dini pejgamberi a.s. thëtë, edhe kur ta takon vlaun tëndë në rrugë përpjekesh, dhe ti kujdesesh që kur ta kohësh me të, me qenë me busqeshje, jo i më rolur, kjo është sadaka. Kjo është sadaka, për shkak se ti je i kujdesshëm dhe dëshiron që kur takosh dhe përpjekesh me shokët dhe miqtë tu, ti me kenë me qehre, me qenë me busqeshje, jo i më rolur, jo me natyrë të rëndë, po me qenë me natyrë të letë, ashtu si kurse i ka hije muslimanit të mirëfillt. Sigurisht se neve do të na interesante një definicion i mundshëm sa i përket të mirës. Tash ju sa po dëgjut pejgamberin alayhiselam duke thënë çdo gjë e mirë konsiderohet sadaka. Tash automatikisht i lind ndonjërit prej juve pyetja. A thumall çka konsiderojmë vepër të mirë? Ose cila është e mira? Se në veçantë në kohën tonë sot njerëzit i kanë përzi konceptet dhe peshorja e njerëzve nuk është reale. Shumë njerëz sot konsiderojnë të mirën të mirë, e në esenca e nuk e mirë. Kur e qesim ne në peshorën e islamit, e mira që shumë njerëz e konsiderojnë të mirë, në adelca e nuk është e mirë. Ose sot kemi edhe bindje të kundërta, ka njerëz që konsiderojnë gjërat caktume si pun të këqija, e kur ne e qesim atë në peshorën e Allahut, ajo e keqe që disa njerëz e kanë perceptuar në atë formë, na del se nuk e keqe, po është e mirë. Nëse ti sot nuk shkon ose po e them po nis na prej nivelit më të ulët të një përgjësie, nëse ti sot në shpinë tënde nuk pranon me shti alkohol, edhe i ketë do miqë, e do jarane, e do shamire, shoke, nështë ta miqë familjarë, të miqasis familjare,
Ata thonë, si mënë ti nuk neve nuk donë me në nderu dhe me në gostit me alkohol? Do njerës këta e konsiderojnë pun të keqe. Po kjo në peshorin Allahot është vepër e mirë, se ti nuk mundesh me shtin shpinë tonë dhe raki e me hidhru Allahon. Po dikush ta nxen për të madhe. Për ato kamerën është shumë më rëndësi o vëllëzër. Ko pas kohët ti referohemi Kur'anit dhe sunetit dhe ti shiqojmë ose ti rishiqojmë definicionet me qëllim që të dim ti vlerësojmë gjërat ashtu si duhet. Për ato unë për përmendi kalim thi një definicion prej definicionve të mundshme qka është vepër e mirë. Thëtë Ibn Hajerin Fethul Bari e përmend këtë definicion të një prej dietarëve. Thëtë el ma'rufu ismu kulli fi'lin ju'rafu husnahu bi shar'i wal aqli ma'an. E mirë është çdo gjë apo çdo vepër e cila njihet si e mirë duke e marë pëlqimin dhe bekimin e shëriatit edhe të arsys dhe të menjës dhe të logikës shëndosh. Se logika dhe arsyja e shëndosh gjithmon i nështrohet dhe përkon me shëriatin. Vetëm logika dhe arsyja e prisht, në sens arsy, mendja e prisht nuk i nështrohet shëriatit. Arsyja e shëndosh, mendja e pastër, e cila buron prej fitrës, natyrës pastër, gjithmon përshtatet dhe i nështrohet shëriatit. Për ato kjo djetarë kër e ka definut mirën ka thonë, vepër e mirë ose vepër të mirë quajmë gjdo gjo, gjdo vepër e cila ka legitimitetin prej shëriatit dhe prej mendjes dhe arsys së shëndosh. Imam Bukhariu këtu e sjell hadithin e dytë, sa e përket kapitullit çdo gjë e mirë konsiderohet sadaka, hadithin e Abu Musës, Abu Musa al-Ash'ari, thot pejgamberi alayhiselam, ala kulli muslimin sadaka. Çdo musliman duhet të jap sadaka. I than shokët, fa in lam yajid, nëse nuk ka, ne po e kuptojmë. E kuptum o i dashuri Allahot që çdo musliman duhet me japë sadaka. Mirë po jo të gjithë e kanë mundësin me japë sadaka. I thanë shokët, o i dërguari Allahot, nëse dikush prej neve nuk mundet me japë sadak, si me vepru? Pejgamberi a.s. i tha, feja atemilu bi edhehi, feja nfa'u nefsehu e të sadak. Tha atëherë, let punën aj me durët e ti, let fitën, edhe jashe hajrin vetit, po edhe bot i aftë dhe i zoti me epsa da ka me indihmu tjetrit. I than, fa in lem jes të të, au lem jes hal, o e dirguar e Allahot, nëse një njeri nuk mundet me punu, ose zdojnë me punu, ka dhe dëmbela, qka me bo kë njeri? Fa ju inu dhe lhajgjët il melhuf, pejgamberi al-Islam tha, atëhera tha kë njeri, le të ndihmon një nevojtar, një njeri që e ka një nevoj, e ka nevoj për një ndim, jo ndim materiale. Qëta është i del për i gjamis, edhe sa po ke dal për i gjamis, vjen një njeri të afrod, cët më fal, cilë është rruga që të qënë të spitali, kjo është një njeri që ka një hal, ti i thush, apo shë këtë rrugën, e cë drejt dhe në rrugën kryesore, vazhdojnë drejt edhe 500 metra, nanën e djathë të ke spitali. Kjo sadak. Kjo është një formë e sadakës. Fa ju inu dhul haja, ndihmojnë i njeri që e ka një nevoj, e ka një hal, e ka një dert. Thët pasaj pejgamberi, me lhuf dhe ndihmoje atë njerin që dikush po i bën zulum. Këndili njerit dikush po i bën zulum. Ti shkon edhe interesosh, ndoshta ti ke mundësi mi alargu zulumin atë njeri. Pse? E ke autoritetin, fjala jote ka pesh, edhe shkon edhe e pin një kafe të i njeri, edhe i dhush, të t'ju Allahot. I keran qafë që ti njeri, po i bon zullum biga i rihank, ti e ke bo një sadak të madhe. Ti e ke jep që t'ashtë një sadak të madhe, dhe në rastet saktume, sadakaja e til ka vlerë dhe pesh të Allah, ndashta ma shumë si sa dhe me i ajep dikuj 10,000 euro. Në rastet saktume, në rastet saktume, dinari dhe dërhemi, ajo ana materiale nuk ka vlerë në rastet caktume, si kur fjala vjen, mja hek për i qafe dhe për i shpinde,
një njeriu që po i bëhet zullum zullumçarin. Kjo është punë e madhe dhe lavdumet Allahu dhul xhelal. Qalu fa in lam yef'al. I than shokt, ja Rasulullah, po nëse smundet edhe çka me bë? Smundet çka me bë? Pejgamberi alayhis salam tha, gjithmonë pejgamberi po sjell alternativa përballë sadakas. Për arsye se po ju rikujtoj edhe njëherë, po ju kthej në fillim të hadithit. Pejgamberi si e filloi hadithin në fillim? Tha çdo musliman ka obligim me jepë sadak. Mirë, po duke patur parasysh se mundësitë e njerëzve dallojnë, pejgamberi gjithmonë po sjell alternativa dhe mundësi për gjithë njerëzit. Duke i patur parasysh mundësitë e tyre të ndryshme, duke patur parasysh se njerëzit nuk janë të njëjtë. Pejgamberi tha fa'mur bil khairi au ya'mur bil ma'ruf. Pejgamberi alayhis salam tha, nëse smundet edhe këto me e bo, me ndihmuni nevojtar, ose me shku me ndihmuni njerit që të po i bo të zullum, pejgamberi tha, let urdhëron në pun të mira. Let urdhëroj në pun të mira, në përgjësi. Kalu fa in lam yef'al, i than sahabet, po nëse edhe qëto smundet me bo, qka me bo? Fa jum si ku ani shërri fa innehu lehu sadaka. E, pejgamberi në fund e sjell alternative në fundit, që çdo njoni prej neve, nëse don, ka mundësi me e bo, tha, atëhere, leta ndalë vetën prej shërit, mos bën shër. Nuk je i zoti me urnu me bo pun të mira, ti spaku mos bën shër. Fa inne lehu sadaka, kur dikush prej juve e ndalë vetën edhe nuk bën keqë dhe shërë, ajt në të njëjtën kohë ka arrit me fitu edhe gradën edhe mundësin, dhe kjo konsiderohet për këtë sadaka. Allahu akbar. Vllazën, sa kishin me ndihmu ne vetë vetën tonë, kishin me ndihmu ne përmisimin e gjendjes tonë, kishin me ndihmu fejnë tonë, ne tjetë po të ishim të edukum mbi bazën e këti parimi me ndalë vetën pesherit. Shpesh herë, besoj që edhe ju e keni diskutua, e keni bo muhabet, qoft me hoxhallar, qoft me zvete, qysh mora muslimant mu këfil, qysh muslimant me ndru këtë gjendjit fështirë që e kanë në bot e mu bo muslimant të partë. A keni mendu edhe keni diskutu? Jo, mi bindëm, gjithë njëni për juve s'paku njere ka mendu edhe ka bo mu abet për këtë punë. Qysh marë muslimant mu bo carat e dynjas? E dini cilë është hapi i parë edhe rruga e parë drejt kësaj fitoret madhe? Kur se cili musliman e kupton obligimin saj do të më bë muslimani mirë dhe ndalë vetën mas parti pe shereve dhe pe harameve. Ky është kontributi më i madh që munden me e bë musliman. 1.5 miliardë musliman jonë. Kur ti bësh i mirë, një musliman i keq o mongu, elhamdulillah, o bëni punë e madhe. Kur bëna dhënë i mirë, 2 musliman të këqijon më pak. Kur bësh edhe ti i mirë, 3 musliman të këqijon më pak. Alhamdulillah, që shtu ndimot feja. Na kemi problem sot me harame, me gjinahen. A kemi problem? Kemi problem në familjet tonë ndoshta. Kemi problem në krebalok. Kemi problem në vendin ku punon. Kemi problem në lagjin ku jeton. Kemi problem në qytetin ku banon. Kemi problem në shtetin që ti e ke shtet. Edhe tash çdiku shpej neve, në shpirtin e tina, ai që e ka një shpirt të bardhë, sa të qysh me abobre me ndru pak që situatë se sështë mirë. Ta shpëdu me i përmend këshijat edhe problemet që janë shumë. A dini si o vlazen? O problem? Me anis me shku me i shkatru grupet e shpërndarësve drogës. O problem? Me shku me anis mu marrë dhe me i shkatru grupet e fajdegjive. O shë problem? Më shku o shumë problem. Po duhune me bo diqka me ndru këto. A din që është mundrohet kjo? Kur ti bosh i mirë, kur prej te e dalin vlera, kur ti bosh musliman i mirë, kur ti bën ibadet, kur ti të regon sjellin islame, se ti tash i bën konkurencë të keqës me të mira. Që kjo problemi jo në vazë? Hajde të mësohemi të i bojmë konkurencë të këshive me të mira. Hajde të mësohemi të i bojmë konkurencë qive edhe të këshijave me të mira. Kjo është puna me madhe. Për atë pejgamberi a.s. kër analizojmë këtë hadith në brendi, e shojmë se pejgamberi a.s. ka sjell alternativa dhe mundësi, dhe në fund e ka sjell një alternativë shumë të madhe. Wa yumsiku nafsahu ani sharri, e ndal vetën e vetë pesherit të vëllah. Alhamdulillah. Ti
mos i këqyrë çka bojnë halki. Këqyrë çka bojnë vetë. Këqyrë çka bojnë vetë. Pa në mendo, ti nuk falesh regullisht. Fjala jote, a ka efekt me i thonë ti nusës tonë dhe falu? Ska. Ti thush nusës, pëse s'më falesh me gruja eme? Aja njëre, shukat. Nëse ti fillon me i bo presion, edhe dyjere shukat. Herën të të po burë, po ti s'më falesh vetë? Edhe shumë, kjo përgjigje është shumë reale, është shumë normal. Ta shti ke dalë dhe për ka zonë gjemë vetri dërës. Qysh bojnë disa prej neve. Ti e thushë të në pëse zvinin gjami, pëse s'faleni, pëse. Ato një vjenë marë dhe, po që pëse ma për folti e kështu, po ti ata së të thojnë, po ata din që ti e kini defekt malë. Për ato fjala jo të nuk ka efekt. Për ato pejga mira në samë sa, ndahle vetën prej shërit, kjo është punë shumë e madhe. Nuk bënd këshia, dhe bëni konkurencë të këshive dhe të këshiave me të mira, bënu i mirë, bënu pejt mirëve, bënu veprat mira, kjo puna dhe lufta me madhe për bal të keqës. Hadithi i tretë që ka sjellë Imam Buhariu nën këtë kapitull, hadithin e Abu Dharrit radiallahu anhu, kila ja Rasulallah, ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم إثان بيغمبيريت عليه السلام نهارا شوك إثان أوي درغواري الله بسانيكت نامورن شبربلي من كريت أتوني شاء الله يكا يا بسني نيف فكارا نامورن شبربلي من أتا بو فالن نا بو فالن أتا بو نجينوين نا بو نجينوين. Ata po japin sadak, zeqatë dhe sadak pe i pasonis të ne, nësë po kemi. Në kanë shku, në morën shpërblimin, këna mbet në mrapa. Fukaraja po i folin pejgamberit a.s. Qëka e tha pejgamberit a.s. këtëre njerëzë? E lejse ka gja'la Allahu lekum ma të saddakun. Pejgamberit a.s. tha, a thua vadh Allahu ju kalon juve pa mundësi që dhe ju t'jepni sadaka? Jo. Edhe juve Allah ju ka e mundësi me arrit shpërblimin e sadakas. E tash po të rëgëm pejgamberi a.s. cila qenë ka kjo mundësi. Inë bi kulli të sbihetin vë të hmidetin sadaka. Tha sahene dikush për juve e përmendë Allah, në thotë subhanë Allah, thotë elhamdulillah, ajo është sadak. La ilahe illallah, Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullah. Sahene ti e përmendë Allah, e lartëson Allah, e bën dhikër, kjo sadak për ty. Në së mund është me e për zëdit, se s'ki parë, ti menzim bjeton, po ti e ke mundësin që është me arritë shpërblimin. Allah nuk të kalon të i pa mundësi, për nërështë e kishë me qenë pa drejtësi. Cida është mundësi ajote? Përmenda Allah. Sa që, shqyqoni sa lërë këta shkon pejgamberi e samë. Shqyqoni sa lërë shkon pejgamberi e samë. Wa budhi ahadikum sadaka. Pardon për juve, thët pejgamberi sa. Edhe kur ndokush për juve ka marrëdhënie intime me gruën e tij, kjo i shkruhet atij sadak. Qila wa fi shahwatihi sadaqa ya Rasulullah. I thon shokët, o i dërguari i Allahut. Edhe kur dikush e shfryn epshin e tij, merr shpërblim sadak. Pejgamberi sa më thon, "La wudi'a fil harami, alaysa kana alayhi wizrun?" Hanë se kënë njeri kësh me hinë haram në kurvni, mu zhytë në zina, shkon dhe e shfryn e epshin e ti, me një gru që nuk e ka halal, a i shkon gjuna për to? Po. Fe këdhalika in wadaha fil halali kane lehu e gjiron. Tha, atëherë njashtu, a i cili e shfryn e epshin e ti, ka marrëdhënie intime, me gru në ti halal, a i ka shpërblim. Sheqan e vëllazër madhështin e feston. Ti në të njëjtën kohë i ngop nevojat e tua fiziologjike, se dëshira dhe nevoja për marrëdhënie intime është nevojë fiziologjike që Allahu te bareke ve teala organizmin tënd, ajo fiziologjia e trupit tënd kërkon një nevojë të tillë që të ngopet. Allahu te bareke ve teala prej rahmetit ti, prej drejtësisë së ti, ai është alim i gjithdijshëm. Allahu ka bërë që të njëjtën kohë e ka përgatit terrenin dhe na ka mësuar se si ne në të njëjtën kohë të kujdesemi për nevojat tona fiziologjike dhe të njëjtën kohë të marrim shpërblim. Pra, ata të cilët nuk dojnë me ndjek rrugën që Allahu na ka mësuar dhe dojnë epshin dhe nevojat e tyre,
ti ngopin në rrug jo legjitime, edhe për ata ka dënim. Edhe për ata ka dënim. Kjo është fja jonë, vëllezër. Kjo është islami madhështor joni. Për ata pejgamberi alayhissalam, dhe më thonë, i ka përmend të gjitha këto, po i kthehem edhe njëherë përgjigjes pejgamberit, në Allahu dhul gjelal, edhe juve ju ka jap mundësin që t'jepni sadaka për balë atyre pasanikve, të cilët prej pasurisë tyre ndajnë të mira, i ndihmojnë të tjerët dhe arrin shpërblimet maja të Allahu të baraka wa ta'ala. Kapitulli i radhës, kapitulli 116, bab i matatul edhe. Etash, Imam Bukhariu e ndron tematiken, fillon me një tematik tjetër. Kapitulli i cili flet për largimin e pengesës nga rruga. Imam Bukhariu këtu e sjell hadithin e Abi Barzat al-Aslami, i cili thot, i thash pejgamberit alayhiselam, dulleni ala amalin yudkhiluni al-janna. Ka ardhur ky sahabi, ky shok i pejgamberit alayhiselam dhe i ka thon Rasulit alayhiselatu wassalam, o i dërguari i Allahut, më mëson një punë e cila më qënë gjennet. Allahu Akbar. Kjo çfarë pyetje e bukur. Me orienta drejt asaj vepre e cila me shpije në gjennet. Pejgamberi alayhiselam i tha këtij njeriu, dhe ju e dini, duke lexuar hadithet e pejgamberit, ju e dini se kësi hadithe kemi shumë, dhe asnjëri pejgamberi nuk e ka jap përgjigjen e njëjtë. Mirë po, shiqajni këtë hadith interesant. Kur erdhi ky njeri dhe i tha, o i dërguari i Allahut, më mëson një punë e cila më çon në xhennet, pejgamberi sa më tha, "Emtil adha an at-tariq an-nas." Largoj pengesat prej rrugës njerëzve. Allahu Akbar. Kjo punë çon në xhennet. Shiqani vëllezër çfarë feje madhështore kemi. Ata që e njohin Islamin origjinal dhe ata që e kuptojnë Islamin drejt, nuk ka mundësi dikush ta kthen gishtin ka Islami dhe të hudh akuza me Islamin e muslimanët se muslimanët janë terrorista. A ka ndonjë fe më praktike se kjo, e cila mendon për jetën e përditshme, për rregullat e qytetarit, individin në shoqëri, cili duhet të jetë roli i individit, roli i individit në shoqërinë tonë kohën moderne? O i dërguar i Allahut, mëso më një punë që më çon në xhennet. Shumë thjesht, pa filozofi. Largoj pengesat prej rrugës njerëzve. Gur, thera, dru, gjoma, shporeta, kerre, çka dush duj ato. Thënë edhe kerrin e gjujmë, keni pa në rrugë. Keni pa, kerret e gjujmë, shporetat e gjujmë, kauçat e gjujmë, frigiderat e gjujmë në rrugëna. Tu ka prish kauçi e kape gjujmë të rrugë, sa kësë ka dhajle ato. Ke ble dru, e ke pre drut, byky, i thunin byka, që shëtoj ndryshë bykit, s'po e di, byky, i cili jon sharu drut që ka mbet, ti se fshin, e len që aty, po ne mala, pëse ama, pëse me fshin, ha? Ja, islami jon, nuk është kështu, oj, dërguar e Allah, më mësën i pun, që më qënë gjennet, largoj pengesat prej rrugës njerëzve. S'po thot prej rrugës muslimanve, prej rrugës njerëzve. Edhe një njerit që nuk o musliman me shku me aqu, edhe me aqit ka uqin para deres ti haramu, edhe në koftë kafiraj. Vin, i ka marrë një shlepërt madh me lond, edhe i ka lënë në rrug, kërejt, kënë hymje, ty dasht me shku në asan qesh, me që ty banoj. O vjen shumë keq, po duhet me thonë, kam thirë respektorin, kam thonë, hej mare, kjo toka e popullit do, kjo rrugë shteti, e bjena i bjen ata kamionat e mlaj me lënd, edhe një mujë dit, e nxejke rrugën, e sharaj ke që aty, s'kish kush një inspektor me danë, me i donë, o, sultan, ka danë mare, hej, kujno kjo vend, mare, hej, kujno kjo vend, nësë ora jote, kjo livadu i ta, mit dispejes, mit disqendres, mu pranë shkollës artit, ta ka mi disë zemrës pejës. Me kubik më lëndë, e vishin aty mishterit, i prejke, ka dalë, ka dalë, përshë, su, su, mërë, ju qaj përshë, dhe ditin kongë. Ka dalë, ka dalë, e ishit ke, njerëzit u blokojshin, a, nuk ka kë islami. Islami është me largu pengesën në rrugë prej njerëzve, mos mi u shkaktu njerëzve pengesë, kjo feja jonë, vëzër. Kjo është feja jonë, feja madhështore.
Imam Bukhariu, e, para se me dalë të hadithi dytë, po duhet njëre me vërtetu, kur tha kë njeri, kur i tha pejgamberit, më mësën i punë që më qënë gjenet, pejgamberi, qëka i tha? Largoj pengesat për i rrugës njerëzve. Penges, çdo gjë që o penges. Çdo gjë që o penges. Nuk o penges vetëm ajo që shihet e që preket. Ka njëre ka pengesa që nuk shihen e që nuk preken. Kam jetuar një kohë në një lagje, 50 familje hekshin prej një familje. Pse? Pardon prej juve se ai nuk kish kanalizim edhe kish grop septike. Edhe kur detyroja i me e pastruat gropën septike, njëre një avë, 50 familjar vujshin prej erës edhe prej ujnëve të zeza, që a i shreke, 50 euro. Hoqë bre, apo shkon ti me i thonë bre, thase, ti e hoqë, nështë akuqet pak prej teje, nështë kënë gjithë mund, jëmë kënë shia majri u këtu, ju krejtë ju jeni këtu që 14 vjetë, tha na i kemi thonë, po s'po mërvesh. Apo shkon hoqë ti njëre, po i thash ka dalë mos, a i njeri nuk i ka mundësit materiale, s'ka mundësi materiale, e nështë atë pëqesim tonë ka pak, e për jashtim kanalizimin. Kër hiu në aty, në borin e tina, e mërvesh, ajo është një intelektuali madhë. Një kërë shumë të shtrajt e kishë mërenda në borë, një e kishë jashtë në mahalë, shpinë e kishë një 400 metra katërorë, dhe të ishë në punë, grunë në punë, qikën në punë. Thash mërë e fendi, si shu gjaj po, që e fendi, zotri, mërë e zotri, kështu më kanë porosit mahala, se i e ka bënë zullumë, tanë natën së munden me fjetë njerëzit prej erës keqe. Allah i tha hoqës, po mjen keqë, e të njëja të respektoj, po kështë i punë të tu, e ti hoqës se ka kush meret me këtë punë. A përshë? E pejgamberi alayhissalam tha, largojeni pengesën për i rrugës njerëzve. Edhe kjo është një pengesë. Edhe kjo është një pengesë. E po du me marrë dhe një shambull, me kalu të hadithi i dytë, është shambull aktual. Prej pengesave që munden me hinë këtë hadith, sa se vapi madhë ko ka me largu pengesën për i rrugës, e kundër ta, me bo me qitë pengesë në rrugë, o gjuna? Shumë. Prej pengesave që konsiderohen pengesa në rrugë edhe merë gjuna, është me ble petarde edhe me lëshu në rrugë. Me bo të më konë habet shumë, të bo më habet, ku të alëshonë që të ti e djali ri, zemrat punon mirë, po më bo më konë plakë. Ose, zotin arrujt, mundet më konë gryja 7 zane, mundet me pas pasoja. Prej punve, prej gjunave që hinë pengese njerëzve dhe gjuna i madhë, është bëshku me ble petarde, edhe me lëshu, e me bo zhurën pa nevoj, e me hargju parë pa nevoj. Me hadith pejgamberit a.s. Hadithi dytë është hadithi e Buhurerës, të cilën transmiton pejgamberit a.s. Merra rëgjullun bishaukin fit tariki, fa kale, le emja tanë në hedhe shauka, la ja durru rëgjullan musliman fa gufira lehum. E dhe gjeni tash këtë hadith të dytë, sa e përket largimit të pengesave për i rrugës. Ju e dini pejgamberi alayhissalam thot, imani është 70 e disa deg. Dega me larta imanit është fjala la ilaha illallah muhammedun. Dega me ulta me largu një penges për i rrugë. Na duhet të edukohemi dhe të krijojmë vetdije të këtill mbi bazën e këtij parë. E shënjë penges rrugë, ndalu, largoj atë. Ska gajle a o detyre jota. Kjo detyre e imanit. Mundal dhe me largu një penges për i rrugë. Kjo është detyrë e imanit. Imani jëtë detyron dhe të obligon me e kry këtë punë. Kjo është roli i qytetarit muslimanit të mirë fillt. Pastaj, hadithi i tret, para se me përmend hadithin e tret, po du me përmend një hadith tjetër të imam muslimit. Thëtë pejgamberi an islam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi an-nasa. Pejgamberi alayhissalam kur ka shku në Isra dhe në Miraj e ka pa xhenetin, ju e dini, dhe në xhenet ka pa plot njerëz dhe ka pa me pamje dhe me punë të ndryshme. Në mesin e pamjeve dhe fotove që i ka pa Rasuli alayhissalam, thot e kam pa një njeri në xhenet duke u kënaqur në xhenet, thak e mora vesh se a e kish pas bo një punë në dunja pse u shku në xhenet. Çka? Tha i shkon një pem, pejgamberi alayhissalam ka qenë një pem, i ka pengu njerëzit të ecë në rrugë, ajo shku e ka këput atë pëmë, për këto pejgamberi ka pa këtë njeri në gjennet të uknash.
E kom përmendë dhe njerë, a njerë pa përmendë. Hajni prej 5 në drejtim të katundi 3. Shkoni. Kush e din ku katundi 3? Pastaj mas katundi 3 vinë fshatrat. Dy kerës mundën mundru. Kush që do më shku në katundi 3 dhe kush që do më dalë për katundi 3 më arën pej, dytë në asfalt s'mundën me nejtë. Një unë i po tjeti dytë më dalë jashtë asfaltit. Shumë marë pak rrugën, ja shtë e komeqen, dhe babës e të babë gjyshit, e të katëra gjyshit, o ignorant, o i shkret, po ti kalon këtu marë, po shumë marë, se kjo është se vapi madhë marë, kjo njeri ka fitu gjenetin se një rem ka dalësh, ku e ka këpu të remin, pap, kri puna. Lagjën tonë dhe ka ersirë, ti e tonë një lagje, për hirë të allaut, që të një poq, bën dritë më hapë, s'ka gajle ajo një zëtëpi, ti bënë. Imani le të mësën. Ndriqaja unë natën rrugën njerëzve që vinë. Edhe ko ishit e tu edhe njerëzve që vinë. Bëne pri imanit. Veprat shpërblenë si pas që dhëmë. Bëne me këtë njëtë vëllaj kesh shpërblenë. Edhe nështë aki me mujtë, nështë aki o punë mundet më bose me të në gjennet. Ky njeri kër e ka prej këtë pemë që i ka pengu njerëzve në rrugë, kështë i ka ditë që ka më shku në gjennet. Po e ka bo për hatër të allot, njerëzit me qarkullu lirëshëm e ka fitu gjennetin. Sa lagje në vendin ton, lagjet periferike, ato mahallat e vogla se qyteti në përgjithësi rrugë kryesore, alhamdulillah, janë të ndriçuar. Po sa lagjet vogla janë nërsir, nxirret një paqë të vogël, por atë të Allahut pse i paguën 5 euro rrymë më shumë mujtë s'ka gajle. Se ti donë me shku në gjennet. Kjo është edukata islam? Kjo është edukata islame. Hadithi i tretë, që ka sjellë Imam Buhariu hadithin e Ebi Dherrit radiallahu anhu, thot edhe bidherri ka thonë pejgamberi alislam uridat alej el amalu ummeti husnuha wa sejiuha fa wajettu fi mahasini amaliha an edhe ju matu anit tariki wa wajettu fi mawas mesawi amaliha an në khaa fi l mesjidi la të dëfen dhe gjeni këtë hadith edhe këtë hadith është madhështor thot pejgamberi alislam Allahumi ka shfaq veprat e ummetit tim. Thët i kom pa veprat e mira edhe veprat e këshia. Veprat që sjellin sevape edhe veprat që sjellin gjunahe. Thët pejgamberi alislam, në mesin e veprave të mira, që sjellin shumë shpërblim prej Allahut, thët e kam pa largimin e një pengese prej rrugë. Thët dhe e kam pa në mesin e veprave të këshia që sjellin gjuna, kur dikush pështyn në gjami, e nuk e mblon pështymen për arsye se natë kohë pejgamberi alayhissalam kur ka fol, xhamit nuk kanë qenë të shtruar me halia. Mirë po ulemaja duke e komentuar këtë hadith kanë thonë sot në xhami kur kush nuk pështyn, s'ka si budall. Mirë po, ka mundësi njeri me bën në i vepër pa vedije e që mundet me hinë këtë hadith. Qysh? Verës rrim pa qarapa. Edhe ka njerëz që punojnë, edhe ty punu, ata që punojnë e levizin e rinë kom shumë, kadal kadal, kom të fillojnë mi u qa. Edhe shkon themrat e tina, edhe i grynë në gjami. A i se din, ndersë nashta, është dhe ua më val, i grynë, edhe kur ti grynë themrat, ajo lëkura e komës, a din edhe e lena ty. Ose shkon, ka dhe njerëz i hajnë thajtë, e si ka prej thajtë, kadal e kap një thujë e gjunë që aty në gjami, a për kuptanë. Ose ka hi me marë avdes edhe nuk po i pëlqen kujdesi dhe shërbimi se s'ka havlia peshkira me fshi avdesin i ka palomat me veti e mere fshi në avdesin edhe i gjun këtë palomat i gjun që aty nuk i gjun në aty në kant mbeturinave që kjo mundet me të rok ty që kjo mundet me të rok ty ka thonë pejgamberi sam kur i kom pa vepra të këshia në mesin e veprave të këshia kom pa kur dikush pështyn gjami e nuk e mlën pështymen me dhe dhe kur jemi të pështyma për shpizoj rastin për e api një këshil sa për dobi është endalume me pështy për para vetit edhe në krahën e djath se thot pejgamberi alislam për para ke Allahun të barë këvëtala dhe ftyrin e ti ndërsa preferohet edhe është sënet me pështy në anën e majt dhe në momentin kur pështyn me e fshi me kom pështymen, kjo është edukat. Po më mirë se kjo është nëse ke palom, pështyn palom, kjo është edukat, kultur. Jo si kur njonin e njohë, kur një manë, kur muna, kur del në korë, zajsar e se zbanë, pa puf, sa herë del në korë që shtu banë, një për i drejtorave, sa herë del në korë, sa la banë që shtu, një për i drejtorave.
Te ish drejtorave, sa drejtorave, ish drejtorave. Sa e lider në përkorës, po shënë, op, bum, op, bum, op, ta. La haula, kjo nuk është edukata e muslimonit. Apo e shini o vlazën që farfeje e kemi? E kemi fen e cila ne edukon edhe në ato qështje shumë private dhe intime. E kemi fen që kërkon për neve me pas edukatin dhe mu kujdes për pastërtin maksimalisht. Kjo është islami jonë, alhamdulillah. Kapitulli i radhës. Bab, qawlu al-ma'ruf, kapitulli fjalët e mira. Imam Bukhariu e sjell këtu hadithin e Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, thot ka thon pejgamberi sa kullu ma'rufin sadaqa. Çdo vepër e mirë është sadaka, çysh e dëgjum edhe më herët. Hadithi tjetër, thot pejgamberi sa hadithin e Enesit, kana an-nabiyyu idha utiya bi-shay'i yaqul idhhabu ila fulana fa innaha kanat sadiqa Khatija, idhhabu bihi ila bayti fulana fa innaha kanat tuhibbu Khatija. Pejgamberi alayhiselam, domthon ky transmetimi i Enesit është kujdes që edhe fjalët e tij, edhe sjelljet e tij, edhe veprimet e tij me qenë gjithmonë korrekte edhe mos më ofendu askush. Saqë korrekësia dhe kujdesi i pejgamberit i ka përcjell njerëzit edhe mas vdekjes, sikur rasti është me Khatijën. Ju e dini pejgamberi alayhiselam për Khatijën, e cila ka qenë gruaja e parë e pejgamberit alayhiselam, dhe Khatija radhiyallahu anha është nana jon, është nana e besimtarëve. Pejgamberi alayhiselam ka pasur një respekt madh për ta. Sa që edhe mas vdekjes saj pejgamberi i ka nderu dhe i ka respektu edhe shoqet e saja, edhe familjarët e saj. Sa që për një moment Aisha e prim nga gjelozia, i ka thonë një dit pejgamberit alayhiselam, se pejgamberi duke e përmend Khatijën e duke i patur parasysh dhe në konsiderat vlerat e saja, kontributin e saj, një dit Aisha prej gjelozis e pej natit tha, ja Rasulallah, po dan pak me nënçmu, s'po ja konda lavdatat, ajo kon plak. Dhe me unë tash kur jam martu me muti, unë jam e re, kur jam martu ti me ta, ajo kon e vjetër. Pejgamberi alayhiselam nuk e toleroj këtë koment të pa drejt, i cili buroj nga gjelozia, dhe gjelozia është pjesë e natyrshme e femrës, edhe e mashtit, po të femna shprehet më shumë, e në veçanti kur kemi të bëjmë me ortakën. Allah na ruaj ti Rabb. Ha, Aisha radhiyallahu anha ka bëu telashe pejgamberit alayhiselam. Le mo këto Aishet tona. Këto Aishet tona s'bën hiç më shtin këtë rrugë, kupton? Pejgamberi alayhiselam ja përkujtoi edhe një herë Aishës vlerat e Khatijës radhiyallahu anha, dhe i tha: "O Aisha, Khatija me përkrahi atëherë kur askush nuk me përkrahte. Khatija me mbështeti me pasurin e saj atëherë kur unë isha i varfër. Khatija me dhuroj fëmi." Fëmi? Allah azza wa jalla ka thal 6 fëmi me Khatijën, 4 vajza e 2 djem. Vetëm Maria, e cila i kishte ardhur dhurat pejgamberit alayhiselam prej Kiptasve të Egjiptit, i ka lind fëmi pejgamberit alayhiselam Ibrahimin. Ndërsa gratë tjera nuk i kanë linë pejgamberit alayhiselam. Që do në thotë, po i kthehemi temës, pejgamberi alayhiselam jo vetëm që ka qeni kujdesshëm, i sjellshëm, korrekt me fjalët e tij, prej gojës tij ka ndalë fjalë të mira për ballë tjerëve. Mirë, po pejgamberi këtë kujdes dhe korrektësi e ka rujt edhe me ata që s'kan qenë gjallë, sikur e ka përmend Imam Bukhariu transmetimin që ka të bëjë me Khatijën radiallahu anha. Hadithi tjetër i radhës është hadithi kapitulli, falemni, kapitulli bab el muslimu miratu e khihi. Muslimani është pasqyr për vlaun e ti. Këtu Imam Bukhariu e sjell hadithin e parë, hadithin e Ebu Hurajras radiallahu anhu, ku pejgamberi alayhis salam thotë: El-mu'minu mir'atu akhihi idha ra'a fihi 'ayban aslahahu. Kjo vëllazë është shumë e rëndësishme. Ky kapitull është shumë i rëndësishëm për ne në raportet tona në mes vesh. Në raportet tona në mes nesh, ne jemi vëllazë. Dhe kemi hak ndaj njëri tjetrit. Ti ke hak te unë, unë kam hak te ti. Unë kam obligime përballë te, ti ke obligime përballë meje. Këto detyrime dhe këto obligime na i ka vendosë Resulullah alayhis salam. El mu'minu mir'atu akhihi.
Dëgjaj sa bukur pa thot Rasuli alayhis salam. Besimtari është pasqyr për vllahun e tij. Idha ra'a fihi aiba, nëse shën ndonjë tmet të vllau i tij, aslahahu, ja permision. Sa bukur. Ti e pasqyr për vllahun tënd. Çka ka dash pejgamberi sa më thon? Njeriu kur del para pasqyrës, ka mundësi me pa vetën, a i ka faqet e kuqe, a i ka zbeta. Ka mundësi me këqyr, a ka puqra, a s'ka puqra. A po duket mirë, a s'po duket mirë. Ashtu ti për mu dhe unë për ty jemi. Vllau vetë musliman është pasqyrë për ty, dhe ti për të. I dhe ra fihi ajba. Që sa bukër për të për? Nëse e shëh një të metë, cila është detyra jote, me përmisu. Me këndu. Me shku me përmisu. Me shku me ndihmu, me e larguaj atë mit, atë keqe. E që disa për i neve Allahu na drejtov dhe na falt, nuk jemi në detyrën e këti funksioni. Disa për i neve nuk janë në kryt e kësaj detyre. Allahu musta'an, si kur dikush për i nesh gëzohet kur e sheh një tmet të vllai i tij, një dështim, një fatkeqësi, Allahu na rujtë ja Rabbi. E tash unë po i përmendin në këtë kuptim edhe dy hadithe. Të dy hadithet janë të vërteta. Hadithi i parë thot pejgamberi alayhisalam, "Awliya'ullahi hum alladhina yudhkaru Allahu li ru'yatihim." Evliyat e Allahut, të dashurit dhe miqtë të Allahut janë ata që kur ti i sheh ata, ata ty ta kujtojnë me përmend Allahun. Allahu Akbar. Sa vujmi ne, edhe sa munges të madhe kemi në shoqërinë tonë pe qëtën e njerëzve. Na vujmë me pasë kësi njerëzve. Hajde ti me ndau edhe këqyri shok të tu. Nisja për atyne që i ki matë mirët, matë ngushtit, shok të matë afërt, me ata shok që e kalën pjesën matë madhe të kohës, kur të kohësh me ta dhe kur ishe, a të bojnë atë aty me përmendë Allahun, a të kujtojnë atë Allahun. Nëse po, atëherë bëhu krenar se e ki një shok, e ai shok është prej aty në evlijave të Allahut. Po nëse qata shok të tu, kur së të kujtojnë Allahun, qëre, kuptojeni edhe njerë e mirë hadithin, evlijat e Allahut, jon ata, që veç kur ishe, të kujtojnë Allahun. Juaj me të tonë ty, të tjo Allahut, po veç kur ishe, aj të kujtojnë Allahun dhullë gjelalë. Vallaj, unë frigohem, Allahum në falët, unë frigohem që s'kemi në mesin tonë kësi njerës. Isha Allah e kam gabim. Unë frigohem që na nuk kena njerës që kur është në rrugë ti thush la haula wa la kuvete illa billah, ose thush la ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. Vlezër, unë kam pas rastin kur kam qenë studime, po du me ju të regu sa qëfar kapitali është për ty nëse e kini shok qësine. Kur kam qenë studime, nuk përdu mja përmend emnin ati vlaut, a i nuk është ioni, është prej Arabisë Saudite, po disa prej juve e njohin sa i ka qenë këtu mas lufte, ka qenë disa herë, dhe ne kemi pas raporte shumë të mira, kemi ende raporte shumë të mira, me atë vla është një prej hoxalarve të Arabisë Saudite. Kur kam qenë me dy shok të mi, me vizitu sa i ka jetu largë prej Medinës, kemi ndajt një 3 ose 4 dit në shtëpin e ti dhe kemi pas rastin 3-4 dit kemi zbashku, kemi dal, kemi shetit, kemi shku me vizitu o gjallar të ndryshem. Po ju betohëm në Allahun. Unë personalisht, pastaj i kumë thonë edhe shokëve të mi, duke u këthy prej në Medinë se rrugë e gjatë 1200 km, dhe më thonë 1200 km, jemi detyru me dal prej Medinës me shku me vizitu. Ti u këthy rrugës, i ndajshim për shtypjet. Cilat ishin përshtypjet tona për kësaj vizite. Në mesin e përshtypjeve u kom thonë shokëve të mi për diçka që unë për veti e kam pa dhe e kam përjetu. Për ato 3-4 dit gjatë tërë kohës, ai njeri mbojke edhe mdihmojke me e kujtu Allah. Atërë kur isha i hutum edhe i habitur, kur shko njeri në një vend huj i do këtë gjdo gjoj interesant, edhe nësa ajo është vendi madhë dhe ka gjera interesante, mundesh edhe shumë më u hutu.
a i më bënte ko pas kohë me e kujtu dhe me e përmend Allahun të barë këtale. A din sa qëfar kapitali madhë është me pas një shok qësine, të ka ymri bereqet, të ka ymri bereqet. Sikur a i shoki i keq, a i keni pasa njerëz janë viktim e sherit edhe të keqës, nështë adhe kanë vdek, ose sot jonë sakat, ose jonë dëvarëfër, ose jonë të falimentum, se i kanë pas shok të këqi, edhe 10 sahati 10 gjys, nata, 10 gjys, edhe që 2-3 sahati jonë konë të pi, edhe a i të ashtë qërë qëfarë, qëfarë, ashtu, super iblis, super shëjtan, 10 gjys, apo që e më përim, au, më ka një ide, ha, qar ide, është një farë kafiqi, edhe ka muzik të mirë, që atje me shku që atona, këtona në për lukat dreqit, apo më nëmesh, bon, po dhete gjys, hyshti, që tash e anisa, që tash atje bëhet atmosfera, po më të. A di sa njerë gja u kanë pa shërin që të në super iblisëve. Në dhënë, në i morë, për ato, pejgamberi a.s. për dhëtë, besimtari është pasqyrë për vlaun e ti, nëse e sheh një të metë, të ajë, nëzitan dhe e përmisan. Hadithi i dytë, e u lije Allahi, e ledhina i dhe ru, dhukir Allah, dhe më dhënë i njëti, me pak dalim, e vliata Allah, të janë ata të cilët kur i shiqon, përmend dhe e kujton Allahun të barë këtala. Hadithi i radhës në këtë kapitull është prap hadithi e Buhurirës, të pejgamberi a.s. Bjerën njërë gjithë sëgalavat mi pejgamberin a.s. El mu'minu miratu e khihi, wal mu'minu e khul mu'mini, je kuffu alejhi dajatehu, wa je hutuhu min waraihi. Dhe gjeni këtë hadith bukur. Thotë pejgamberi a.s. Besimtari është pasqyrë për vllahun e ti. Besimtari është vllau i besimtarit. Obligimi i parë, besimtari është pasqyrë për vllahun e tij. Obligimi i dytë, besimtari është vllau i besimtarit. Obligimi i tretë, je kufu alayhi dhai'atahu. Besimtari i vërtet, i cili është vllau i besimtarit, ai nuk lejon që një vllau i vetë i besimtar me humb, me dështu, me u shkatru, me u dëmtu. Ja. A jep kontribut që ti mos mu dëmtu, që ti mos mu shkatru, që ti mos mu reziku, se e ki vla, kujdeset për ty. Wa e hutuhu min waraihi, dhe gjithmon, thët pejga mire sam, besimtari vërtet obligimi 4, të runë gjithmon kur ti nuk je prezent. Po i këthena dhe njëherë, këtu në katër obligimeve që nai ka caktu pejgamberi e samë që janë detyrimet përbashta. Obligimi jemi ndaj te, obligimi joti ndaj meje. Besimtari është pasqyrë për vllahun e tij, e para. E dyta, besimtari o vllai besimtarit. E treta, besimtari nuk lejon që ti me u humb, me u shkatru, me reziku, trum. E katërta, kur ti nuk je prezent aty, këtë trum ty. Qëtu, kjo shumë rëndësi. Në mungesën tënde, nuk bëhet gibet për ty. Kanë thonë ulemaja, kërë kanë komentu këtë pjesë, si kur Nawn al-Ma'bud në Sahihin e Abi Davudit, thonë ulemaja, jahfadhuhu wa yasunuhu, ti nuk je prezent, shokët e tu që janë shokët e tu dë vërtet, e që të thonë vla musliman, ata erujnë, të rujnë ty, erujnë nderin tëndë, nuk bojnë gjevet për ty, nuk të përqeshin, nuk të ofendojnë, nuk të përgojojnë, pëse është vla joti. Krejtë të jonë vlazen sfida për ne, që të gjithë ne pa përjashtim, në momentet e caktuara, Allahu na falë të na drejtoft, mundemi kanë herë me shkelin që të sende. Për ata ju e dini, që që kja ka të ta pega mire sam. Tha besimtari vërtet është aji cili erun vlaun e ti në munges kër nuk është aji. Që ka thot pega mire alisam, e dini atë hadithin, një prej momenteve dhe formave kër Allah e pranën duan, është kër ti lutësh për një vla tondin a i sedin që ti po lutësh për to. Ti e në shpi, ajo është në shpi. Ti e në pej, ajo është Allah e din krejt një kontinent tjetër. Ti që ndurë të dhe lutësh për ta, Allahu Azza wa Jalla këtë dua e pranën. Pse? Se ti nuk po e bën për ndonjë interes.
A bilim edhe ai që ti po lutesh për to, ai as që e ka iden që ti e ti u lut për to. Por ato Allahu e pranon këtë lutje, se kjo lutje buron thellësisht prej zemrës dhe sinqeritetit. Po çka ndodh me këtë njeri që lutet për vllahun e tij mungesë? Momentin kur ti lutesh për një vllah, afër kokës tonde e ki me leqin, i cili posa e përfundon ti lutjen për vllahun tën mungesë, ai të thotë e njëjta koftë edhe për ty. Allahu Akbar. Pse? Se është ligji i Allahut. Allahu në Kur'an thotë: "Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan." A thua vall, shpërblimi i të mirës me çka është? Vetëm me të mirë. E mira shpërblehet vetëm me të mirë. Hadithi tjetër në këtë kapitull, po flasim për kapitullin besimtari është pasqyrë e vëllait të tij, është hadithin të cilën transmeton Mustawrid prej pejgamberit al-Islam: "Men akala bi muslimin ukletan fa inna Allaha yut'imuhu mithlaha min jahannama wa man kusiya bi rajulin muslim fa inna Allaha azza wa jalla yaksuhu min jahannam wa man qama bi rajulin muslimin maqama riya'in wa sum'atin fa inna Allaha yaqumu bihi maqama riya'in wa sum'atin yawm al-qiyamah." Çka hadith e vëllazër, është hadith shumë i frikshëm. Është hadith i tmerrshëm, kërcënues. Thot pejgamberi alayhiselam: "Kush ja han bukën një muslimani..." E kom tash pak problem me spjegu ato që ka thonë pejgamberi alayhiselam për me kuptu ju mirë. "Kush ja han bukën një muslimani pa e meritu..." Tash du me spjegu qysh vjen kjo shprehje një prej formave. Thot pejgamberi alayhiselam: "Allahu ka me ushqy këtë njeri nesër në ditën e kiametit me ushqim gjehenemit." Qysh o kjo punë? Shkon e kini shok, e kini vëlla musliman, edhe ti krejt qëllimin e ki mja hongër një darkë atina. Po, për me ta qitaj një darkë ja me tirë hajde të shpia, për ta prej një pull, do pak mja bo qefin atina. Edhe i thush: "A, vallaj, arant kom ty, edhe kom një farë pune shumë më rëndësi për ty. Kem prumë që shtu të ndajte, kem do fil që aty, kem do jaran atë tante të tu të qirin ti me te... Ka gjaj natë për ta kishin e kishin gjelozije. Ka, ka që ishte? A sonë të ndarkena? Ka shumë më rëndësia për tonë." Dhe vëmë kë, shumë të në rasteve i ka ndrejsh do sene që se egzistojnë, ose edhe nëse egzistojnë, qëlimi ti në okonë më arte që ajo darka. Jo pse ka vla musliman, jo pse e dënë. Se muslimani në sens e din se është prej punve dhe mirësive shumë të mëdhaja me ushqyni musliman, pejgamberi alayhiselam, çka ka porosit? La yakul ta'amaka illa at-taqi. Pejgamberi alayhiselam ka thonë: "Ushqimin tënd mos e jep vetëm atij që i tutet Zotit." Mosofër tonë dhe uli ata që i tutet Zotit, ata që janë devotshëm. Ty li far harami, ty li far gjunipi, mos e ul mosofër. Parat e tua që Allahu ta ka ja prizgin, mos i harxhoj me harama e me gjunipa. Po harxhoj me njerëz që i tutën Allahut, e që i bojnë sejdë Allahut, e që janë të devotshëm. Mir po. Pejgamberi alayhiselam thotë: "Ka të atill që e kanë për qëllim ushqimin dhe vinë deri tek ushqimi ose dekteri të një rob ose tashti për shambull e kini aran, ajo është dërshlir edhe i ka mundësit, edhe ty të ka shku synit të një iPhone 4GS edhe që tashti dhur qysh më artë që kjo, e ja punojën e dëshysh tina, ja ndreqën e dëshysh këtina." Unë e mua një shambull dënjas, pejgamberi thot: "Ai cili e han një ushqim me patë drejt dhe nuk është meritor, Allahu jep me hongër këtë njeri ushqim prej ushqimit gjehnemit." Pastaj thot: "Ai i cili e fiton një rob, një tesh, dhurat prej vllaut musliman, Allahu ka me e vesh me robat e gjehnemit nesën ditën e kiametit." Dhe e treta: "Ai i cili i shfaqet vllaut musliman me sifatsi, me formalitet, me dyftyrsi, nesër Allahu te baraka ve teala ditën e kiametit, këtë njeri ka me nxirr edhe ka me demasku për akrej njerëzve dhe ka me i thënë Allah dhu gjelal, kë njeri është sifat, njeri që ka sifatsi, njeri i formalitetit edhe njeri i dyftyrsis. Njeri, si kur më pej i thënë, më konë një ndë njerëz, thënë, ej, a nje filonin po, Allah filonin, filonin është luk gji. Luk luk gji, a jo që shka më rak, që aty me i ra, me hongre, me pije, me mërvesh.
subhanallah. S'bën kështu. Nuk bën kështu. Është ndaluar me kë. Më ka ani njëri në Ramazan, edhe më ka thonë një vëlla, Simon, pa të hoqë bre, jam pak në hall, thotë e kom një siklet bre hoqë, po së, ha bre që ki, ku me di që ka, ha bre tha hoqë, tha une, po kom dëshirë, një pjesë të Ramazanit me kalu me familje, tha po më thirin niftara, tha, po, une tash po jam pozit keqe, edhe po duhet më u përgjiz niftara, tha po tani tha, une po shkoj një iftar, Niftar po shkoj tre po duhet mi qit. Se kom gojle une që po qes iftara, se sa problem, pi argjan 50 euro, 60 euro. Po s'po muj mu kon me familjen te me niftar. A ti këtu idhim kë? Une e mora vesh ku opuna, po s'mu që mi thonë ati, që mi thonë? Se aji ish i ri. Nuk ish aji i vjetër në islam, ish i ri në islam, Edhe që shumë e me thonë atina, mi a kalzu këtë hadith atina, që ata luk gjitë që për të përgaditin terenin tyje, për të qesin niftara, ata rëzikojnë këto që ka pejgamberi a.s. e ka përmendë si dukuri Allahun arrujtja Rabbi. Apo ashtini dhe më thonë blazën, Imam Bukhariu, qëfar inteligencë e ka pasë? Kër e ka përmendë kapitullin, besimtari është pasqyrë për vlaun e ti, mas parti dhe më tria, e përmendi hadithin, besimtari është pasqyr për laun e ti, nëse e shenit met, le të largon. Hadithin e dyt, Imam Bukhariu e sjeli me shumë informata dhe obligime. Besimtari është pasqyr për laun e ti, besimtari është vlaj besimtarit, besimtari nuk lejon që vlau i ti të shkatërohet, të humë, të bjenë patkeci, dhe besimtari e run në munges vlaun e ti, nderin e ti nuk e përgujon. Hadithin e tret, Imam Bukhariu e sjeli kur dikush abuzon me shoqërin, kur dikush e keq përdor jananin dhe shoqërinë dhe vllaznin lokun, edhe largohet prej aty në suazave edhe rrugës të vllazërisë islame të vërtet dhe ja jep vllazërisë islame dhe shoqërisë një karakter çfarë nuk duhet më ja jap shoqërisë. Kapitulli i tjetër është bab ma la yajuzu min al-la'bi wal-mazah. Kapitulli Imam Bukhariu tash e sjell një kapitull tjetër me një tematik tjetër, çka lejohet me lut edhe me u mahit me shokin. Me shokin, po edhe me të tjerët. Kur lejohet me lut edhe me u mahit me të tjerët. Ktu Imam Bukhariu e sjell hadithin e Abdullah ibn Sa'ib prej babait të tij ku thot e kam dëgjuar pejgamberin alayhis salam duke thënë لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لعبا ولا جادا فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه ده جاي نكت حديث انترسان ثلاث بيغا مير على الإسلام مستبروي ديكوش بريوبة ميمار ديشكا برسونالة شوكو تتي ديشكا تشوش تتي برسونالة شكا دو تشوش تايو تيش تلفون Diçka shka është e personale e shokut, mos të provoj dikush me i marë, diçka shka është personale për i shokit ti, asë për i me, asë për ma hi. Fej dhe e këdha ahe dukum asa sahibi, që ta shtë të pegamen? Thotë nëse dikush ja ka marë shokut ti shtagën, shkopin, letja këthen. Ulemaja thonë, pegamiri a.s. e ka përmend, shkopin, e ka pru si simbolik, Shkopi a ka vlerë? Jo. Del që aty në zatër, asat dush drejki, asat dush, del në karagaci më parke, del që tu në slanqesh me apëton, ty li farë shtaka i bon, ty li farë shkopët. Pejgamberi a.s. e ka përdor shkopin si simbolik, si diçka, mas pakti që s'ka vlerë. Edhe për mahi edhe për i me. Nësi a merë për mahi, si kur kanë thonë ulemaja, nësi a merë për mahi, ti dhe më thonë, e ke bo shokun tëndë, Ja ke prish disponimin, e ke idhënu, nësi ja merë për i me, ja ke marë pa të drejt. Ajo që ka është personale dikujt, ti nuk ke drejt mi a marë. Nëse aj, dhe më thonë, nuk është i interesum për një gjë të tilë. Këto ulemaja e kanë përmend edhe një hadith në këtë kuptim të kësaj teme. Hadithin e transmiton Ebu Davudi, rahimahullah,
sot pejgamberi alayhis salam kanë qenë disa shokët pejgamberit alayhis salam në një udhtim duke udhëtuar me pejgamberin alayhis salam dhe njëri prej shokëve e kanë dhënë gjumi. Edhe kur e kanë dhënë gjumi kanë shku këta tjerë që unë konë qutë edhe ja kanë lidhë një farë konopi me tutë të konë gjumaj edhe e kanë ngrej pak edhe ajo tutë. Edhe si kur e mi konë na kush e konë student brucash në filim jonë konë ato farëforet mi a bo bicikletene mi a qitë kolondontin në faqe kë e di unë edhe vdonë apëmër edhe e kanë tutë këty flejt fe e kha dhe hu fe fezi a kur e ka poj i ka dolë gjumi o trem فقال النبي عليه السلام لا يحل لمسلم ان يروع مسلما نك اليه مسلمونت ما توت مسلمونين سيكورتيت aty që tash për shembull më bëmë na u ndal rima edhe më i thon anjoni del çati te xhamia anjoni çati u msheu p as bëm kështu s'ka i gart a dim se kanal me ai hosti po kshu lota kështu fjalë na do të më bëj këtë robota serioze dhe mos më lut jo. Do të me ditë që shme lujt. Do të me ditë kur me lujt. Sa vëllaj ka njerës që me bo njerë me tut, a i merë fobi edhe desa dek se e këtë tuta. Kur se e këtë tuta. A i keni po na munges dhe vedijes që shi edukojmë gabimisht fmit. Fmija është i gjallë, edhe është pak shaki, edhe që tash nuk e kanë gjithë formën print me eduku mirë, edhe që shme shukat, ato së përmundu me ndëru, që ta është vjen halaboka. Apo mërë është, ela e fëmija, mërë stresi, shkreti, mërë fobi, ose adin që ka ma keshë, subhanallah, vallaj, këm pas rast. E një fëmijë, një familje, sa që ta është kënën hoxha, sa herë po kënën hoxha në minera i pëtutët, la haul, la kote, la, more e zoni, nuk o me i tutë fëmit, apo shë dhe më thonë, dhe dia e gabume edhe njeriu me pas një ideologjit gabume, një sistem gabume i eduku familje. Para të pejgamberi alayhissalam, dhe më thonë, ka përcaktu kësi regula dhe kësi kriteri që edhe kur duhet me lujtë, edhe kur duhet me buaj gare, edhe kur duhet me buaj gare, edhe me qka me buaj gare, edhe qyshe dhe tek. Dhe kapitulli i fundit për sonte, përshka këse pëj afromi edhe kohës se namazet jacis, kapitulli i fundit, kapitulli 122, bëb e dëllu alel khejri. Kapitulli i cili flet, a i cili imësën të tjerët me bo mirë. A i që imësën të tjerët, i orientën të tjerët me bo mirë. Këto imam Bukhariu e sjell hadithin e Ebu Mes'ud el Ansari radiallahu anhu, i cili thot, gjëa rëgjullun ilën nebiji sallallahu aleyhi wasallam, fa kale inni ubdi abi, fa hmilni. Ka një njeri të pejgamberi, aleyhi salatu wasallam, edhe këti njeri, dhe më thonë, ju kanë këput frenat e kafshës që ka pas, deve ose kali ose gomarë që ka pas, edhe i ka thonë pejgamberit aleyhi salam, a ke mundësi me mdihmu? Pejgamberi aleyhi salam i ka thonë, unë nuk kam mundësi me të ndihmu, po shkët e filani, aj mundet me të ndihmu. Fa etahu, fa hamelahu, fa etan nebije, sallallahu alaihi sallam, fa akhbaru, fa kal, edhe kënjeri, u shku, kënjeri që ju kanë këput frenat, edhe e ka pas kafshën, u shku taj filani, aj e ka marë e orë, dhe ka ndresh punën, edhe jo orë të pejgamberi i ka të rëgu të në kënjeri, pejgamberi e samë ka thonë, me ndella ala khejrin, fe lehu, mithlu e gjrife ilihi. Me këtë rast, pejgamberi e samë tash ka shfitzu rastin, me ep një këshildh për gjithshme një parim shumë më rëndësi, kush e mësën dikon me e boni të mirë, e ka shpërblimin si kuraj që e banë. Kjo feja jonë, allës. Kjo feja jonë. Dhe a ka shpërblim më të malë se sa njerëzit me imësu, qysh më ju afru Allahot. A ka punë më të madhe dhe më dashur, i lume a i njëri i cili, imësën njerëzit, cila është rruga me ecë, që na qënë të Allahu dhe gjelal. Sot njerëzit kanë stres, sot njerëzit vujnë prej depresionit, sot njerëzit ndihen dhe vetëmu, sot njerëzit kanë haru dhe kanë kalu vitet tana, kure kanë shiju lumëturin dhe rahatlëku në shpirt, i kanë shpirt atë të rishtum. E dini bravlazen, sa shpërblimi malë të Allahu është këta njerëz me i botë lumëtur, me i botë qetë,
me i bot knaqëm. Qëka i ka thonë pejgamberi a.s. Alis radiallahu anhu, le'in jehdi Allahu bika rajula khairun leke min humurin niam, nëse ti bohë shkak një njeri mu drejtu në rrugën e drejt, ma miro për ty se sa mu konë ti pronari i deveve të kuqe. Devja e kuqe në të kohë ka qenë simbol i deves më të shtrejt. Pa në mendo ti e bohë sebeb një njeri me i rasejt dhe Allahot, një njeri me marra vdes, një njeri mu largu prej alkoholit, prej drogës, prej kurvnis, prej duhonit, prej kamates, prej bastoreve. La ilaha illallah. Pa di që fa shpërblimi madh është kjo për ty. Një njeri ti e keni shok, ti e bo sebeb a i ma anë gjami mu falë, ti e ke mësu mu falë, a i falët ty shpërblimit shkon, asa ti si mungot edhe ti merë shpërblim. Shpërblim? A ka motiv matë malë që ty dhe mu duhet me na motivu dhe me na nëzit që t'ju azgjasim dorën të tjerve dhe t'u atregojmë të tjerve rrugën e lumëturis, e rruga e lumëturis është rruga Allahu të barë këvatar. Kjo duhet të nëzit e vlasër. Nuk duhet të bëhemi dembele, nuk duhet të pritojmë, nuk duhet të harojmë këtë prioritet, nuk duhet të humbim kohë me gjërat të tjera, po të mundohemi të tjerët, të mundohemi të tjerët, të bëhemi ura për të tjerët, të bëhemi udhërëfys për të tjerët, për arsysë se ka shpërblim të madhë, insha Allahu Taala. Allahu na boft qelsa të khajrit, që do të hapim rrugë dhe shtigje të khajrit, dhe na boft qelsa që do t'i mbyllim rrugët edhe shtigjet e sherit insha Allahu Taala. Allahu din më së miri, wallahu taala alam. E kjo kohë mbetur, çka ka mbetur dhe pak minuta, po e lojm për ndonjë pyetje eventuale nëse dikush ka.